Selam aleikum hoc. Aleikum selam. Hoc, nështëta nuk pengoj pak një pyqje e kam me e boje, përmenet një lutje që e ka bo për nga meri salse, me dhe disa kajnë thonën se kjo lutje është edhe në të ja përmenet. Edhe përmenet dhe gjallin këtë lutje, a është farz, a është sunet? Elhamdullahu sratu, selam aleikum selam. Se takon kësoj lutje është prej sunetit që të këndohet në fundin e të javë, pra preferohet, dua e mirë, nuk është obligative. Dhe nuk do me thonë që ajë që se këndon këtë do që e ka në kësar në mazën e do të qka e ti. Po është e vërtet se në brenda lutjeve që preferohet të këndohet në mazë, është një lutje cila kërkon prej Allah të azogjën më antë e asoj lutje në grojtje nga sprova e dhe gjallët. Të pengam bini sa usële, e dua e është, Allahumma inni a'udhu bika min 'adhabil qabr wa min 'adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Transmetimi është i saktë, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o Zoti im, kërkoj mbrojtje prej Teje nga dënimi i nafat, dënimi nga zjarmi i xhenemit, kërkoj prej Teje mbrojtje nga sprovat e jetës dhe vdekjes, dhe kërkoj mbrojtje prej Teje nga fitneja dhe sprova e dajjalit. Që është një sprovë të i malë se e rëndë, e cila sprovë përmendet në shumë ajete, në shumë hadithe, se do tjetë e rëndë për njerëzimin. Zatër nëse lexoni gjithë pejgamberët e kanë lutë Allah që Allah t'i ruan dhe t'i mbron nga sprova e dëgjallë. Njëkohësisht edhe na si besimtar, si musliman, lusim Allahun azza wa jalla në gjitha gjendjet tona që Allah t'i na ruaj dhe t'i na mbron nga sprova e dëgjallit, por e njëjta lutje është sunet që në fund të namazit, para se me dhonë salam, selam, që të këndohet. Pra me thonë, Allah kërkoj mbrojtje prej Teje, sikur se citova më herët gjithë këtë hadith. Por edhe këtë lutje është mirë që besimtar të e mësaj, të lutën me këtë lutje brenda namazit, të lutën me këtë lutje edhe jashtë namazit. Pse jo? Në gjitha gjendjet tona dhe mundësi tona që na ofrohet mundësia që të lutim me diçka, të lutim Allahun azza wa jalla me këtë lutje. Zotën këtë lutje, kur ti pranohet një besimtarit, pra është i mbrojtën në zjarë, nga zjarëmi gjenimit, është i mbrojtën në jetën e varet, nga sprovat e varet, është i mbrojtën nga sprovat e jetës dhe momentet më tronda në vdekje, në shtratë të vdekjes, dhe është i mbrojtën zot edhe nga sprova e dhe gjallët. A i cilë është i mbrojtën nga këto katër komponente që i përmendim, katër sprova që i ka dhe tot jeta me përgjithësi, dhe vdekja, është një njeri i lumtur në tokë, i lumtur në jetë, i lumtur në varë, i lumtur kur do të ringjallet para Allah të azhgjë. Lusë Allah që gjithë dhe t'i bënd të lumtur në jetën tuaj, t'i bënd të lumtur edhe në ahiret. O gjë, vetëm për me konë, do me thonë, pak ma të qartë, do me thonë, o sunet i fort mu kjo lutja, o sunet i fort, me preferon që kjo lutja të këndohet në fund të namazit para se me non selam, pra me te i janë. Allah shpërblet. Në të janë. Allah shpërblet. Selam.